Kemi gati tani në lidhje Skype një personazh. Sezonin e kaluar kemi pasur në studio, kemi bërë një bisedë të shtruar, po aq e shtruar do të jetë, po shumë interesante mbi gjitha. Edhe kjo e sotmja me një person, me një personazh, me një zonjë të hekurt e cila ka kontribuar për njohjen e Kosovës në botë në gjithë këtë luftë. Jo më kohë pak ditë më parë, Edita Tahiri është vlerësuar nga rrjeti grave për zhvillimin e paqes, duke u renditur në listën e 1000 grave eminente në botë, të cilat kanë punuar për ndaljen e luftrave dhe krimin e paqes. Një vlerësim i madh, edhe një vlerësim që vjen pas një pune të gjatë. Dhe kemi bindjen, jemi totalisht 100% sigur që është një vlerësim që të ngrohë zemrën në këtë bot të egër dhe mbi gjitha në këtë bot politike të egër që kryesisht ka qenë dominuar nga meshkujt deri vonë, po ja një personazh femror, një zonjë si ajo që vë emrin e saj edhe konsolidohet jo vetëm në këtë listë, por në gjithë aktivitetin që ajo ka pasur në politikë dhe jo vetëm. Jo vetëm për shtetin e Kosovës, po mbi gjitha për të njohur në një arenë më ndërkombëtare. Edita Tahiri është politikane, diplomate, ish zëvendës kryeministre në qeverinë e Kosovës, ka pasur një sër posesh. Sot i themi mirëmëngjes, edhe shpresojmë që të jetë me kafe në dorë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes i dyve, si jeni? Ne jemi mirë. Ne jemi mirë e ti duke gjithashtu mirë. E ke një shkëlqim sot mëngjes me siguri për këtë takimin tonë që ka ca kohë që se kemi bërë, edhe na kish marr pak malli. Edhe mua mori malli, e ditë e dashur, na trego pak si ke qënë me shëndet si fillim këtë periudhë vështirë, ku besojmë që gjithsesi të dashur që t'jesh në lëvizje për shkak të punës që ti bën. Mirë kam qenë në përgjithsi, ndonë se jemi në një kohë edhe absurde edhe që ditëshme, po duke e kuptuar, jam kujdesur shumë, nuk kam udhëtuar, ju përmbajta rregullave me që ishte një situatë pa njohur e kësaj pandemie dhe soli shumë pasoja. Kështu që përgjithsisht angazhimet i kam bërë online. Si gjithë bota. Shumë mirë. Tani edhe online, edhe në këtë vit të brisht, le të themi, ti ke ju gëzove këti lajmi që une përmënda. Rrjeti grave për zhvillimin e paqes të ka futur në këtë listën me 1000 gratë e tjera nga e gjithë bota, që në fakt, le temi, jep zë më shumë gjithë punës që është bërë ndër vite nga ana jote. Na trego pak si unë djeve. Po, pasë qëto rrugëtimi për andra e ideale, në që ose pra bëhen me përkushtim, edhe mund të bëjnë ndryshime se që bëm ne në Kosovë. E kam parasysh kalimin nga shtypja në liri, apo nga okupimin në pavarësi. Dhe këto procese natyrisht kanë pas edhe involvimet ndërkombëtare. Dhe gjithë kjo në një mënyrë është kthyer në shembuj se si bëhen negociatat e paqes, cilat pra raste studimi japin ma shumë, themi, mësime të nxjera si punojnë protagonistët apo negociatorët. Dhe e fundit mendoj që ka një angazhimat madh për të njohur vlerat dhe kontributet e grave, rolin e tyre për ndaljen e luftrave, për krimin e paqes. Pa diskutim, besoj që në kuadër të kësaj është bërë edhe selekcionimi, po mu ma shumë më gëzoi balina, pra, ajo pjesa ku ata prezentojnë këtë grup grash eminente, se në balin janë edhe dy zonja që njihen në botë për misionet e tyre paqësore, dhe kjo më gëzoi, ma shumë më nderoi, e nderoj popullin shqiptar, nderoj Kosovën, sepse gjithë këto punë nuk janë bërë individualisht. Pa diskutim. Gjithë një luftë, një lëvizje për pavarësi dhe ajo i ka dhënë forcë dhe fuqisë tonë kur jemi ulur në për tavolina për të vendosur ardhmërinë, pra për
për një ëndër që e kemi pasur. Në këtë ballin që ty të ka bërë shumë përshtypje me të drejtë, ti renditesh krah edhe ish presidentes një prej tyre, një prej 1000 grave, ish president e Liberisë fituesi i çmimit Nobel, njëkohësisht. Edhe kur themi listë me 1000, nuk ka rëndësi kush është në vendin e parë, kush është thjesht të treguarit publikisht që ka një numër të madh grash që në fakt kanë punuar, kanë dhënë kontribut, edhe kjo është mënyra se si njihet ky kontribut ndërkombëtarisht. Tani shumë shkurt na trego për ta kuptuar dhe ne ata që na ndjekin, cilat janë kriteret që ti je pjesë e kësaj liste, që të njihesh, sepse shumë gra kanë punuar në forma nga më të ndryshmet për të cilë diçka të mirë në këtë botë. Tani ka shumë do të thosha kritere që rrjedhin nga baza akademike e shkencore. Në këtë rast, në këtë rjet po flas se ka edhe tjera struktura në botë. Në këtë rjet, këta janë rjeti grave për paq, që janë kuadrë të Universitetit San Diego në Shtetet e Bashkuarat Amerikës, edhe jam e bindur kriteret janë edhe akademike, por edhe të rezultateve praktike. Pa diskutim. Ne, për ata që nuk e din, ti ke përfunduar studimet pas universitare në Universitetin e Harvardit, mban titullin magjister e administratës publike, ke qenë gjithashtu ligjëruese në departamentin e shkencave politike, më thënë njose e mirë e kësaj situate, edhe ne kemi diskutuar, e kemi prekur shumë pak erën e kaluar që të kemi pasur në studio mbi vështirësitë e të futjes, vështirësitë e futjes në një ambient politik që është vetë nga natyra i ashpër, po mbi gjitha ku gratë kanë pasur disi të vështirë për të ngritur zërin dhe për të thënë që ligjërimi ynë vlen po aq njësoj sa edhe atyre që kemi dëgjuar më parë, që kanë qenë përgjithsisht të burrave, apo jo? Pyetje shumë e mirë, Isli. Sidomos kur bëhet nga burrat edhe më e vlefshme. Ne e vlerësojmë edhe e tregojmë publikisht. Ja pas ke marrë orit, pikin. Kjo për humor se më ngjeze dhe shumë mosur. Serios jemi. Jemi kurios të dëgjojmë tani. Kështu, në kohën e okupimit, Isli, nuk ishte ndonjë, do të thosha, dallim kush po angazhohet. Ashtaj 10 vjeçar i luftës tonë për liri që unë kam qenë e vetëmja femër në kryesin e levizjes për pavarësi, lidhjes demokratike të Kosovës, sinqerisht nuk kam dje asnjë moment ndonjë diskriminim gjinor. Dhe unë e kam analizuar këtë dhe nuk ka qenë veç me mu, edhe me tjerat, po ja që unë isha në atë përbërje, pra shumë të ashpër në kuptimin vetëm një femër nga një gjini, arsyeja ka qenë se ne kishim një unitet që nuk përshkruhet ndoshta me fjalë. Pra, kur ke një okupator për balë, kur ke një situatë të rëndë për popullin tanë, pastaj gjithë të dalime tjera, pra, të paransishme, po binë. Dhe, pra, me fjalë tjera për mua, vetëm angazhimi im i hershëm më ka sjell atje lartë, pra, me votat që i patëm në kuvend, dhe gjithë ato 10 vite, madje mund të them, ma kanë besuar një prej detyrave ma transishme, si levizje, pra detyren e ministres jashtme. Kështu që shumë janë arsye që unë gjithmonë e pohoj që nuk ka pas diskriminime gjinore. Mirë po kur erdi pas lufta, u rikthyen këto dukuri, pra edhe fillun të pengohen gratë që të marim pjesë në politikë, në vendimarje dhe pastaj edhe ne gratë, si të mos u bashkuam gratë e politikës dhe shoqërisë civile, krijuam një lloj koalicioni shumë të fuqishëm, i cili vazhdon ende, nuk është i formalizuar, por kur vinë situatat që duhet luftuar bashkë, jemi aty, që të ndryshojmë pra këtë situatë dhe të rrisim pjesëmarrjen e grave, si dhe të punojmë në proceset e gjithë mbarshme për barazi gjinore. Do doje të kishte më shumë gra në politik, më shumë gra aktive në politik sot? Po unë edhe në kohën e luftës, pra kam qenë një prej atyre që kam mobilizuar gratë, madje ardhja ime në politik ka qenë
për mes një proteste të madhe që e mbajtëm në Prizren, pra, u bashkuam bi 5 migra, dhe me atë ngritje të zërit kundër okupimit dhe bashkangjitjes në Lëvizjen për pavarësi, aty kam dalë unë, pra, si një, do të osha figur potenciale që pasta erda matutje në udheqe, dhe ka vazhduar angazhimi. Gratë kanë dhënë një kontribut, do thosha, historik për pavarësinë e Kosovës, kanë qenë të organizuara në organizatën që e Forumi Grave, brenda Lidhjes Demokratike të Kosovës. Pas lufta ka vazhduar me përpjekjet shumë atë mëdha, mirë po unë po ashtu kam disa angazhime rajonale, jam kryetare lobit rajonal Grave të Evropës Juglindore, si një përpjekje Grave për të punuar për paqë, për pajtim, për barazi gjinore dhe integrime euroatlantike për gjithë 6 vendet e rajonit që janë në pritje. Edita, si do ta komentoje ti situatën aktuale të Kosovës, ngjarjet kryesore që kanë dhënë ndikim të fortë atje, si të duket Abdullah Hoti si kryeministër, ti e ke njohur personalisht apo jo? Po, e kam njohur, kemi qenë në një periudhë bashkë në qeveri. Unë kam pas një post ministër rajin një tjetër. Kështu që kam njohuri jo shumëta, po natyrisht ndër kolegiale. Mendoj se pandemia ori në Kosovë erdhi edhe me një aktivizim që ditë që politik, pra me disa turbulenca që nuk do duhet bëheshin. Pra shëndeti ishte i pari, por ja që u bën, kjo qeveri edhe pse është në minimumin e pushtetit, pra me vota, është duke punuar do të shë mirë, sidomos në planin e luftës kundër pandemisë, janë përgatitjet për planin e rimëkambjes apo të reagimit ndaj pasojave të kësaj pandemie. Si dhe në kuadër të dialogut, patëm një marrëveshje shumë të rëndësishme në Washington. Ishte fjala për normalizim ekonomik të marrëdhënieve mes dy shteteve, Kosovës dhe Serbisë. Po ajo që unë vlerësova më shumë ishte rritja e angazhimit amerikan, pastaj njohja e Kosovës nga Izraeli, që ishte gjeopolitike dhe historike për mendimin tim. Dhe mbrenda marrëveshjes ka gjëra të mira që ndihmojnë bashkëpunimin ekonomik dhe janë në të mirë paqes të përgjithshme në rajon, por edhe në dyja vendet, por unë kam pa edhe gjëra pra jo të mira si çdo marrëveshje që i ka, po duket që deshte me mpyt, po urdhno. Jo, donim, na kuriozon shumë dhe nuk po e mbajmë dot të themi. Ty të është ofruar dhe roli pozicioni koordinatores për dialogun. Megjithatë, është një propozim që të ka ardhur dhe ti e ke refuzuar. Pse? I kisha kushtet. Shikoni që ti jesh negociator për për gjëra që lidhen me marrëdhëniet mes dy shteteve që kanë bërë një luftë mes vete dhe që Serbia ka bërë një gjenocid në Kosovë. Kur të jesh krye negociator, duhet të kesh pushtet, edhe politik, edhe legitimitet. Pra unë kërkova që të kem pozicion ministror minimum qeveri dhe kërkova që parlamentit të ma miratoj, pra angazhimin tim për të qenë, thuhet koordinator, por fjala është për krye negociator. Okay. Me që këto nuk arriti, pra kryeministri ti realizoj, mbetëm kështu, po unë kur isha në krye negociatore në 7 vitet e bisedimeve në Bruxelles, ky ka qenë pozicioni im, prandaj edhe kam pas mundësi të shtyj procesin përpara në dobit Kosovës me një kompetencë. Pra përveç dijenis për këto procese, duhet edhe kompetencë për vendimarrje. Edita, në lidhje me gjithçka të bukur edhe të mirë edhe taft që ti bën në karirën tënde me projektet e tua në vazhdim edhe me ligjëratat që ti mban në universitetet ndërkombëtare, botërore, si i ke planet, do të vijosh me to? Uri, në këtë periudhë unë
e para po vazhdoj punën time në kuadër të angazhimeve me UNDP në Filipine, duket ju kam thënë edhe vjetë dhe si vjetë kemi vazhduar, është një projekt interesant pra, për të ndihmuar qeverisjen e një pjese atje të rajonit Bank Zomoro, për të ndërtuar zyrën e planifikimit strategjik. Në mënyrë që të përshpejtojnë proceset e qeverisjes me që i kanë qenë data në konflikt me vetë shtetin e vetë Filipinet edhe kam pas ngecje dhe tani kanë nevoj të përshpejtojnë proceset. Dhe një modeli tjil është zbatuar edhe në Kosovë pas luftës, pra modeli planifikimit strategjik dhe nuative që vazhdojnë edhe sot. Dhe kjo është një prej angazhimeve nga të cilat edhe janë burimet e tyrave që i kam. Pastaj angazhime tjera lidhen me, do të shë angazhime ndërkombëtare për paqen, pra në misionet ndryshme, në konferencat ndryshme, i që ma larkë se javën e ardhshme, do të marë pjesë një pro angazhim që miret me problemet që ndodhen në Bielorusi. Ndërsa këtë javë kam qenë një konferencë ndërkombëtare ku mes tjerash ishte edhe çështja e luftës që shpërtheu mes Azerbejxhanit dhe Armenisë në lidhje me Nagorno-Karabahun. Pra janë kombinime të do thosha marrëdhënieve ndërkombëtare si tema, por edhe fuqizimi që je e angazhuar, kjo kuptohet qartë se nuk mbaron lista e detyrimeve edhe le të themi projekteve ku ti je pjesë tani më përveç pjesës që vjojnë, që do të ketë edhe të tjera. Jemi shumë të qartë po për këtë. Po e di çfarë do të ndodhë. Po para se ju të pyet. Po më të bukurën e kam këtë me juve në mëngjes. Oh, sa bukur. Pra, ti je një dashur. Para ishit të shkelqishëm erën e kalume dhe kur më thiri Malvi thash a i ke moderatore dhe një apo po fletë për gazetaren që komunikoj me Editën për të caktuar këtë komunikim të sotëm. Edit po jo po vjes Malvi Goreja ishte po, po Malvina Goreja kolegja jo në zyren e po, Wake Upit jemi një ekip shumë i mirë me thënë të drejten edhe këtë e rezatojmë dhe ne të dy rofshit. Edit e ke menduar që në ndonjë moment i thuash vetes stop me angazhimin intensiv politik, ndoshta pse jo të marrësh ca pushime të gjata? E besoj që do të vjen ajo kohë, por varet nga shumë faktor. E para varet nga vetë energjia, a e ke a nuk e ke si individ. E dyta varet nga, do të thosha, nevoja. Se unë angazhimet e mija i kam bërë tre këto tre dekada për interesat e përgjithshëm, pra, si që është vetë fati i shqiptarve dhe i Kosovës, i bëj edhe sot, do të thosha si mision, pra, nuk janë angazhime vetëm profesionale. Kështu edhe bëj në këto vitet e fundit, në një mënyrë shkëmbimin e përvojave me vendet që janë në për konflikte, sidomos jam e fokusuar në Azi, në Afrikën Veriore dhe Lindjen e Mesme. Është një mision, si mision, jo si është misioni që në një farë mënyrë vazhdon të jetoj bashkë me tyre përsa ko ai të jetë gjallë dhe ti do të vijosh që ti jesh angazhuar. Misioni dallon nga angazhimet do të thosha kontraktuale që lidhen me fyrat e me mbijetesë. Ku përcakton të drejta e detyrimit? Ne nuk mund ta bënim intervistën në Skype më mirë se sa intervistën në studio, sepse nuk duam të krijojmë atë përshtypjen që mund ta bësh edhe herë tjetër komunikimin jo, me ne nga rehatia e shtëpisë. Jo, studio, po. Kështu që do e bëjmë bisedën në studio, do e lëmë të ngelet më e mira. Skype i vjen i dyti, më kupton? Edhe un pajtohem. Edhe un pajtohem, sinqerisht e çdo gjë edhe si dinamike edhe si e besojmë që bisedim është përballë, por megjithatë shumë e kënaqur që jemi pra bashkë. Përballë është tjetër gjë. Dhe absolutisht ti je një krye diplomate dhe do të kishe qenë një krye negociatore. Faleminderit. Besoj që do të jemi pra bashkë, po besoj që flasim për tema të mira dhe mos kemi tema turbulenca se
Mos... Gjithë Ballkani është shumë aktiv, por ne shqiptarët edhe më shumë. Ne zjejmë, zjejmë. Do takohemi shumë shpejt në cika të kesh me vetë rezultatet e testit, edhe në tonat, shumë që jemi shumë në regu. E ditë e dashur, një fundjavë të bukur edhe gjithçka shkoft në barë e mirë për ty edhe për këdo. Faleminderit edhe për juve, kaloni mirë. Gjithë të mirat.